estar presente. Të bashdushëm. Çështja tjetër për të cilën flet ministri është ardhet të cilat Senati i ka miratu në organet. Kërkoj për çështje që më interesojnë mua, por nuk mund të kërkoj takim për çështje të cilat i interesojnë ministrin. Me qenë se me ministrin Bytyçi nuk jemi takuar asnjëherë deri më tash, aty flet për dinamizmin, pra menaxhmenti kërkon të jetë ma dinamik, të merren masa ndaj menaxhmentit për shkak të mungesës e dinamizmit. Universiteti i Prishtinës e ka planin strategjik, të ti në të cilin është përcaktuar shumë qartë niveli, procedura e dinamizmit të kryerjes së veprimeve në fushat të cilat i përmenda. Është konstatim jo vetëm i yni, po edhe i të gjithë partnerve vendor dhe ndërkombëtar se Universiteti i Prishtinës është duke bërë progres të vazhdueshëm. Çështja tjetër për cilën flet ministri është janë avancimet akademike. Universiteti është keq, niveli publikimeve në revista shkencore, dyshimet për titujt doktor shkencët e profesorve, degradimet dhe çështje tjera. Gjatë këtyre dy viteve, procesi i avancimit dhe rekrutimit të stafit akademik është bërë si pas standardeve më të avancuara deri tash, të cilat kanë qenë shumë transparente dhe asnjë kandidat pa i plotësuar kushtet e parapara me statut nuk është avancuar dhe nuk është rekrutuar, natyrisht duke i vlerësuar kredibilitetin e të gjitha punimeve që stafi akademik i ka prezentuar. Zhurmë për avancime akademike, natyrisht se ky rigorozitet i zbatimit standardeve, sepse deri tash kur nuk ka pas standarde për avancime. Ka shkaktu që mbi 50% e stafit të mos avancohen ose të mos rekrutohen. Udhëzimi administrativ të cilin e ka dërguar ministri është në kundërshtim me statutin e Universitetit të Prishtinës. Edhe pse ky, natyrisht në disa pjesë, edhe pse ky udhëzim administrativ është kopje e rekomandimit të cilin ky senat ku jeni këtu e ka miratuar në vitin 2016. Çështja tjetër, politizim dhe grupet të interesit. E kam thënë disa herë, po them edhe tash, nuk ka asnjë kandidat i cili është rekrutuar ose është avancuar me ndikim politik. Të gjithë janë rekrutuar ose avancuar duke i plotësuar kushtet gjithësisht standardet të cilat senati i ka miratu në organet e ti. Nga jo që thash, është evidente se burimet e informimit nga të cilat informohet ministri Bytyçi nuk janë kredibile. Unë eftoj publikisht ministrin që ti konsultoj dokumentet relevante ose të kontaktoj me partneret tanë ndërkombëtar me cilët bashkëpunojmë. Eftoj ministrin Bytyçi që të organizoj një takim me rektorin e Universitetit të Prishtinës në mënyrë që në bashkëpunim të realizojmë vizionin për Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina.